Motrën ty dhe atyne që do të marrin punën ty. Da më gjukan mu këta pjellë motrat. Që ndo gjuni, ju qifsha gratë. Hajde më gjuni, ju qifsha robt, mos hapni fjalë. Më gjuni dhe, boni punën. Më gjuni ju mu, ju rratshima dhe më gjuni, më hani karin. I herë jam gjujtë unë ju qifsha motrë. I herë në jetën time jam gjujtë. Po s'ka pjellë motrë qaj që ka me më gjujtë, mu kam ja shurru babën në gojë. Kush më gju me mu ore? I herë ore, i herë më kanë gjujt mu ore. I herë në jetën time më kanë kap e më kanë gjujt. Edhe jo, nuk më kanë gjujtur, kam shpëtu mirë. E kam meritu me me më pre n'fyt. Po ngjoni kështu. Rri në shtëpi ti thot. Po pse er kar do dal pa brek në rrugën, më kapësh ti, të më kapi një pidh rob si puna jote t'ja jap shansin, të qifsha motrën, po ty Ty ta jap shansin ose ty ta shi motrën, hajde nallias motër shim, hajde nallias. Hajde ju qifsha robt, ju bëj një labidar aty, hajde. Hajde nallias ju pidh motra që bëni qështu, hajde nallias. Motër shima, ju qi rob me shtet, ju qi rob vet, ju qi rob me shoqni, ju qi rob me fis, ju qi rob me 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 me, me pidhin e robëve të juj. Si doni ja u qi rob? Doni t'ja u qi rob me shtet. Jam dhe pidhnone unë edhe me shtetër. Që jam dini rrot kari mu, unë jam pidhnone edhe me shtetër. Kam tënë Ton shok polica, tan shefa komisariati që janë këta i kam miq e shokë, i hin komisariat hy si sikur me hyn në shtëpi. A kupton? Nuk jam spiun që të thush ti ke shok polica. Unë rri tan ditën edhe me shefa me gjona, i kam shokër. Unë nuk merrem as me drogë, as me vrasje, as me presje, as me asnjë gjë. Shoku shallë, kush ma sha familjen këtu e grun edhe nënën edhe motrën, robt e motra nuk i bëj kërkujt mrapsh. Rob në spat, kush do qoftë, se kam nejt urtë të kot, ju qif, kush shanë, të qifsha rob në pidh, ti shajte, kush do që më ka sha mu, kush do që më ka sha mu, ju qifsha fisin, ju qifsha gratë e fisit. Ça t'ju them më rob? Ça me i thanë më rob? Pidh rob shamuti. Gjithë flisin mrapa krave si pidha motre. Kozaku, kështu kozaku. Kozaku t'jani karin, se kozaku bo me ju nda menjen, ja u qi rob. Me babë, me nanë, me pidhën e motrës, ça të keni aty? S'ja u lej unë, motërqira, unë po ju hyna ju shuj si familje, që mos të merrni ju me familjen time. Mrapa. Jam pidh none unë, nuk merrem unë me i qi rob veç njonit. Unë po ju hyna ju qi motrën, babës, vllait, çunit xhajt, gjithëve. Edhe t'ju shuj, e të rrin familja ime e qetë, mos rri familja ime të ruhet nga ju pidh robsha. Unë po ju hyna ju qi rob, ju shuj. Edhe them hajde mani karin. Po ik tani se nuk du të shaj më bish. Te plaza, s'më rraf mu kush te plaza re. S'ka pas shanse në njoni me më rraf mu te plaza. Dalin në një plazë s'thotë që më ka rraf mu. Kush më ka rraf mu te plaza, rrot kari. Më kanë marrë, më kanë nxjerrë jashtë se kanë bë rrëmujë daku, që aty dhe kaq. Kush ka, kush me më rraf mu re, rrot kari. E kam shajt i bodyguard, më ka gjujt. Mirë ma ka bo, se kush karin jam unë me sha tjetrin. Ai të më respektu, pi unë kari 2-3 gota, më duket vetja Ça me thanë, rëp, gamorra, qia rë, pi unë kari 2-3 birra, edhe i bijë miletit në qafë, gju mileti, jo bish. Gju mileti, ka video, kush ka video, re? Nxirre video, kush ka video, po kam qenë me, me atëre, e kaj prezent atëre. Senati Senin, atë shqiptarin e, e Kosovës. E ke Senati Senin aty prezenter. Kam kap tën italian nga veshe, ça s'kam bo, i kam ra në qafë atij çunit, unë edhe unë i kam thënë atit, ma bo Allah dhe bish. Kam ra unë qafë ty. Kam ra, kam bo, kam bo unë gabim me ty, jo ti me mu. Si s'gjuka tjetri, ta shake tjetri nga rob nuk gjuka. Kush që kam unë, re? Totorino, e? Ka video, s'ka asnjë lloj video, re. Nëna motra, asnjë lloj video s'ka në do. Pasha kokën e familjes, bë me nxjerr, mu s'kam video, veç më kanë nxjerr jashtë, ta nxjerrin po kanë mbyll videon, e mu qifshi rë, po s'ja mora 1 milion euro pronarit plazës, me më nxjerr mu videon të më nxjerr jashtë. Thuj ta nxjerri videon edhe shife, a ja marr 1 milion euro, a s'ja marr. Thuj ta nxjerri videon. Thuj ju ik shkruajni aty, nxirre nxirre videon, të ma nxjerrin mu videon që më kanë gjujt mu te plaza, siç thoni ju, edhe shife ti, ça ndodh pastaj. Hare thuj ta nxjerri, thuj. Ose ta ketë në njoni të ma tregoj. Po s'më ka gjujtur kush mu te plaza, po ju jeni intriganta këtu, se doni që të mboni mu që të flas unë keq për ta. Kush ndodh sherr, pse nuk jeni zi ju ndonjëherë më janë zi gangsterra nëpër lokale. Ça me thënë kjo? Di unë robt histori. Shani të thonë më burë se s'më ka rraf kush pasha kokën e çunit. Asnjë s'më ka rrafër. Veç më ka gjujt një me kokë, po vllai, se e shajta më gjujti me kokë. Isha i pim, i rash në qafë, i rash në qafë. E gacmova ar burr tu, ai më thoshte rri, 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 unë boja sigur. Ore, respekte shumë për Kosovën. Po janë ca shqiptarë të Kosovës që nuk janë shqiptarë të Kosovës, bablo. Ke edhe ca shqiptarë këtu që nuk janë shqiptarë fare. A kupton? Janë ca shqiptarë këtu në Shqipëri që s'janë shqiptarë. Po ka edhe ca shqiptarë të Kosovës në Kosovë që s'janë të Kosovës. Kanë gjak tjetër o bablok. Janë pordhonum që ata më duket. Se në, ata nuk janë shqiptarë bablok. Një rob që nuk respekton kombin e vet, Shqipërinë e Kosovës, kush nuk e respekton ja qift qeni motrën pjell. Kush nuk e respekton Shqipërinë e Kosovës, ja qift qeni rëp mu pjell. A kupton? Po këta nuk janë shqiptarë bablok. Qëta janë të pordhonum, janë të pordhonum si familje që janë qështur. Edhe kanë dalë që kjo lloj fare. Po kush do me ja ulë emrin shqiptarëve të Kosovës, ja ja u shkërdhefsha rob krejtve kush do me ja ulë emrin. E kush do me bë përçarje. Ka dhe këtu shumë shqiptar. Ka shumë shqiptar këtu të Shqipërisë që nuk janë shqiptar. Janë të ardhëm. Kurse edhe këta tipa që shajnë nuk janë shqiptarët e Kosovës, ta janë të pordhonumt e Kosovës.